është nga të rrallët politikan serb që e një pavarësinë e Kosovës. Madje Boban Bogdanović ka ardhur nga Beogradi në Prishtinë me qëllimin të ndërtoj gura komunikimi me përfaqësuesit politik të Kosovës. Por Bogdanović thotë se është e pamundur të ketë normalizim të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, derisa në pushtet është Aleksandar Vučić. Sipas tij, ky i fundit është përgjegjës kryesor për tensionet e krijuara në pjesën veriore të vendit. Yes, it is very difficult time. Situata e tensionuar gjatë muajve të fundit në Kosovë është për shkak të një personi. Ai është presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Ai që nga fillimi nuk ka pasur vullnet që ta respektojë marrëveshjen e orit, prandaj edhe po i shohim këto kriza. Është e tmerrshme se në çfarë formë ai përdor dhe i shantazhon qytetarët serb në verin e Kosovës. Këtë formë presioni e kryen përmes dy kriminaleve, Milan Radojčić dhe Zvonko Veselinović. Qeveria e Kosovës është duke e bërë gjën e dur duke i luftuar grupet kriminale në veri, qytetarët serb në Kosovë duhet të ndihen të lirë. Bogdanović thotë se përfundimi i procesit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë duhet të përfundojë me një ujë të ndërsjellë. Megjithatë, ai shpreh skeptik se Vučić do të pranojë një marrëveshje finale me Kosovën pa një presion serioz nga komuniteti ndërkombëtar. Pa presion të fuqishëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë, Vučić nuk do ta pranojë një marrëveshje përfundimtare me Kosovën. Zgjidhja më e mirë do të ishte që ky proces i gjatë të përfundonte me njëje të ndërsjellë dhe populli serb duhet të përgatitet për këtë gjë. Njëja e ndërsjellë mes të dyja vendeve do të ishte zgjidhja më e qëndrueshme për rajonin e Ballkanit Perëndimor. Kujtojmë që tensionet në veriun e vendit nisën kur kryetarët e rinj shqiptar të komunave të Zveçanit, Zubin Potokut dhe Leposavi që të hynë në ndërtesat komunale me asistimin e policisë së Kosovës.